Të nderuar shikues, u rikthyem këtu në studio, pra është pjesa e dytë e emisionit Fakt Plus. Tashmë këtu kam në studio zotri Shatrin, zotri Haki Shatri, pra këshilltar politik i kryeministrit Haradinajt, me tekst të veçantë të këshillat politike, besoj i adreson kryeministrit Haradinajt, pasi që është ekonomist dhe ishte ministër në një kohë. Përshëndetje zotri Shatri, mirë se vini. Mirë se gjeta, faleminderit. Atëherë zotri Shatri, kemi parë këto 2 ditë seancë të kuvendit, shumë deklarime të deputetëve, shumë kërkesa për të marrë fjalën rreth buxhetit të Kosovës. Si mendoni? Çfarë mund të thoni rreth buxhetit aktual që është prezantuar? Çdo person që ka një përgjegjësi publike duhet në radhë parë të ketë të barazuar me mundësitë dhe dëshirat. Fjalën e kam tash për kërkesat lidhur me shpenzimet buxhetore. Kam përcjell me vëmendje gjithë debatin për buxhetin 2018 dhe për çudi asnjë prej deputetëve nuk është ndalë te pjesa e mundësisë së rritjes së tyre buxhetore. Por të gjithë kanë pas kërkesa për shpenzime, për ndonjë projekt dhe fatkeqësisht kryesisht lidhur me fshatin e vet, zonën elektorale të vetën, ambientin, mikroambientin e vet ku jeton, se duket sikur një lloj promovimi i vetvetes para elektoratit, por fushata ka kalu, përgjithësia është e nivelit tjetër dhe njerëzit duhet të mendojnë se janë deputet të kuvendit Kosovës dhe ata e përfaqësojnë tash popullin e Kosovës në kuvend. Dhe të gjitha diskutimet... Ndoshta përfaqësimi i tyre don të jetë edhe në kuvend përmes kërkesave. Ju lutem, po, për të mi pas parasysh tash prej kur janë zgjedhur deputet dhe kanë dhënë betimin, tash e përfaqësojnë krejt popullin e Kosovës. Dhe edhe kërkesat, edhe veprimet duhen të kenë parasysh me përgjegjësi të lartë për interesat e popullit të Kosovës, jo për interesat e ngushta as partijake, as programore, as kurrë tjetër. Kur jemi tek deputetët me tekst të veçantë tek opozita, si shihni qëndrimet e deputetëve karshi buxhetit? Sidomos të atyre nga opozita. Shqyqani, nuk e di sa mund të kuptohem për opinionit, po duhet të ekzistoj një normë morale, një kriter që të mënë stabil në qëndrime, edhe kur je pozit, edhe kur je opozit. Mos me praptu kjerin, për me mbajt qëndrimin, më konë koshjent, se sot je pozit, nesër mund t'jesh opozit, ose e kondërta, po duhet më punu në qatë mënyrë që nesër, kur delsh, në për rrugë, ecë kam, mos më pas nevoj me ullë kryt, po më këqyrë drejt, edhe më koni lumëtën që njerëzit përshëndesin pa të keqë, jo më të shalë. Për çka po flasë? Në qoftë se ky draft buxheti që po shqyrtohet në kuvend, 90% është produkt i mandatit përparshëm qeverisë. Sepse procedura e përpilimit buxhetit fillon qysh muajin shkurt me qarkuarën e parë buxhetore, që dërgohet krejt organizata buxhetore, i jipen disa udhëzime, pastaj mirën kërkesat, vinë qarkuarë tjera buxhetore, kryhet ndëgjimet buxhetore, që këto kanë ndodhur në mandatin e parë qeverisë, pra në mandatin që ka shku, të këta që sot janë opozit, dhe këtë në fund vjen të ajo që qeveria e miraton dhe dërgon në kuvend. Kjo qeveria aktuale, e ka marrë mandatin me 10 shtator, edhe e ka gjetë pothuajse 80%, 90% draftin e buxhetit të përgatitur.
nuk ka pas shansa reale me ndryshu diçka rëndësisht në qatë nivel, në qatë mas, që tjetë bugjet i kritikum tash për atyne që e kanë përgadit vetë. S'ka shansa. Shqyqoni tyrat, praktikisht janë një vazhdimësi me një ndryshim minimal në tyra, struktura e njajt 100%, dhe struktura e shpenzime pothuaj e njajt, sepse i është imponu për shkak se pagat, kategoria paga s'më ndryshohet. Ata njerëz që i ke gjetë marrëdhënie pune, shërbys civil, ata ki më vazhdu mi pagu. Së një ndrejsh. Mundet në një, eventualisht në pensionist, shkojnë një tjetër vend, po ato janë të parëndësishme. Subvencionet, transferet sociale, pensionet, gjitha kategorive nuk më një ndryshesh. Janë ata persona që kanë marrë dhe i dje, edhe pse në rrugë qeveria janë të njajtit. Shpenzimet komunale janë ato që janë. Nuk më varën as për këti mandati, as për ati. Këtë që ka mundet më ndryshu, si kategori në cilësi, mund tjetë kategoria investime kapitale. Dhe qka ka ndodhë? Në këto 500, që 700 milion me kredi që do të mbulohen, 200 milion, 2/3 e krejt aty në projekteve që janë para po, janë projekte vazhdim i mandatit kalum. Pra kontratat të lidhura që kanë pas karakter një viti ma të hershëm, po, janë fillu një vetës e 2 ma herët, për shembull autostrada për Shkup, kontrata është që 3 vjetë, është vazhdim, edhe të smu është me ndërprejmë, më thonë, jo, aj mandate kanë njësë këtë projekt, na për ndërprejmë, se s'pë na pëlqenë. Janë obligime edhe keqme konë, pa dëbeshme me qenë, nuk mundet një qeveri e re, cila dhe qoftë, me i anullu kontratat, sepse ka pasoja, ka pastaj dalin edhe probleme tjera, efekte negative, du të me pagu edhe penalti, se për ndërprejnë kontratat. Por zotëri Shatri, sa mund të arjetë? Po du me mbyllë këte, të thëtë rrëth 2/3 krejt projekte kapitale, kanë qenë projekte të filluara në vitin para prak, që është dashtë domosdoshmërisht qeveria aktuale me i përfil dhe me i fut në bugjet. Tash, nëse është një diçka në i cikrim sen, në i projekt i ri që ka hy, në i orientim i ri, që është shumë i parëndësishëm, prandaj kritikat e kësaj natyre nuk janë të moralshme, sidomos për atyre që kanë qenë qeverisë deri me 10 shtator. Sepse vetë i kanë përgadit, vetë i kanë lënë obligimet. Nuk mundem na tash një ndërprej ato, më thonë, jo, ata i kanë bo, s'kanë ditë ata, na po kemë qef diçka tjetër. Por kemi parë... të obligon me kriju vazhdimësi, ki obligim, edhe kur nuk ka krejt në rregull. Kemi parë, zotëri Shatri, disa vendime të kryeministit Haradinajt që kanë qenë kryesisht dhënje parash, ndarje mjetësh. Sa mund të ndikojnë ato në një buxhet të vendit? Po, ka raste, edhe këto nuk janë në qeverisën Haradinajt. Këto janë në çdo qeveri. Se cila qeveri e rull një fond që quhet rezervat e ministrit, edhe nevojat që dalin, nevojat mrena dite ose emergjente ose kërkesat që s'kan mujt mu parapon në bugjet, mbulohen nga ky fond, që është të thëtë një 3-4 milion vetë, dhe mund të rimbushet në rast se ka pas nevojë më rimbush me rishikim. Dhe nga ky kontingent i parave që çdo kush, çdo vend but, është rregull me majt rezervë, mbulohen disa nevoja që dalin, nevoja, si themi, ditore, jo për çdo gjë, të thonë kalojnë qeveri, shqyrtohen, propozuesi i arsyeton para qeverisë me dokumentacion, me dëshmi, edhe diskutohen, në rast se shihet të arsyeshme, lejohen, në rast se nuk shihet të arsyeshme, refuzohen. Ka plot që refuzohen. Por janë edhe pagesat për veteranët.
Dim që ka qenë një farë lloj vakumi financiar për pagesat e veteranëve, por si do të bëhet tashmë për vitet e ardhshme, më tutje? Si mund të zgjidhet kjo problematikë? Që veteranët mos kenë problematika rreth marrjes pensioneve. Nuk do të kenë veteranët problematikë rreth marrjes pensioneve. Nga do të sigurohen ato mite? Nga buxheti i Kosovës. Është vërtet që jemi befasuar me numrin e madh të veteranëve që janë certifikuar si veteran. Sigurisht që duhet qeveria, institucionet me pa nëse dikush e ka bërë një shkelje në vlerësim të rregullave, por ata që janë kualifikuar, janë dëshmuar që janë veteran, i kanë kalu procedurat, nuk do të kenë problem. Problemi ka qenë se mandati paraprak qeverisë nuk ka nda mjetë mjaftueshëm me buxhet për t'i mbuluar numrin e atyre që veç janë certifikuar si veteran. Se kanë pritur që t'jetë një numër aq i madh? Unë nuk e di, kanë neglizhuar, pastaj kanë qenë zgjedhjet, është prit një kohë mos po ndohet diçka. Dhe pavarësisht faktit, i gjithaj numri veteranëve, qoftë nëse mund të bëhen ndonjë analizë apo jo, a mund të kenë pagesat të tyre nga buxheti i Kosovës? Sigurisht që duhet të kenë, ata nuk kanë faj. Sepse në qoftë se një qeveri vendos me i shkurtu ato fonde, në qoftë se vetëm edhe një person që e ka meritu tjetë veteran, që i plotëson gjitha kriteret, dëmtohet, atëherë kemi bo një punë të keqe. Ma mirë është me bo një gabim të i dhonë dikuj që se meriton, do një individi, po mës ta ndëshkojmë, ose mës ta dëmtojmë t'i kënd që e meriton. Normalisht që procedurat të t'i vazhdojnë institucionet përkatëse, për vlerësim të të rishikohen sigurisht listat dhe të vlerësohet qoftë se ka pas shkeljen nga komisioni i mahershëm, ajo nuk e pengon punën që të sigurohen mjetet e nevojshme për pensionet e veteranëve. Për pavarësisht rishikimit, buxheti i Kosovës... Buxheti duhet me siguru mjetet. Sa do që është numri? Tash për tash e dim sa është. Ka mjete për qoftë se rishikohen, po janë para pa me buxhet. Ky buxhet është në procedurë, besoj që do të miratohet. Kur do që miratohet, besoj që miratohet me kohë dhe i sigurohen mjetet. Zotri Shatri, të flasim pak për mjetet që do ndahen edhe për stafin që do të jetë pjesë qoftë e ministrive ose kabinetit qeveritarës në tërësi të qeverisë së Kosovës. Shpesh do thotë Kosova, tashmë qeveria Haradinajt, kritikohet për një numër të madh të stafit që ka, sidomos të atyre të zëvendës ministrave. Janë pagesat atyre që duhet bëhen. Është një dëmtim për buxhetin kjo? Shqyqani, mendimi im personal është që në përgjithësi buxheti është i ngarkuar me numër të madh edhe të shërbimeve civil. Ka nevojë një reformim i shërbimit civil, në përgjithësi edhe një riorganizim i punës në institucione, sipas cilit do të mund të reduktohej numri i personave që paguhen nga buxheti i Kosovës. Po flasën në parim. Sa i përket numrit të, ju sigurisht po aludoni në zëvendës ministrat e ri, sepse është bo temë kjo në media, në opinion, dhe unë mendoj që është numër i madh. Por zëvendës ministrat janë vetëm njëri ndër. Por, janë 22 ministri që i bjen dikun mesatarisht ka 3 zëvendës ministra në një ministri. Nuk janë njëjtë në gjithkun, po prafërsisht i bjen 3 zëvendës ministra në një ministri. Unë konsideroj që ka aq shumë punë, qeveria Kosovës, ka aq shumë punë, sa në qoftë se jo zëvendës ministër, do t'i dashur me angazhu njerëz që t'i kryjnë këto punë në ndonjë cilësi tjetër, që prap i bjen që duhet me pagu, i dashur me pagu për buxhetit. Në qoftë se këta njerëz e arsyetojnë me punën e vetë, me kontributin e vetë, në
çështjet e zhvillimit, çështjet e funksionimit të shtetit, nuk është shumë e madhe. Unë i pava disa vlerësime që ka bërë shoqëria civile, s'është e vërtet që kushtojnë 3 milion, s'është e vërtet as 1,5 milion që kushtojnë. Sa kushtojnë? Kushtojnë as 1 milion. Të gjithë pagesat i këni fjalë vetëm për zëvendës ministrat, apo gjithë stafi politik që është? Jo, gjithë stafi politik në në qoftë se dojmë me mbyllë shtetin, institucionet Por a janë shumë, zotri Shatri, i pështojmë dëpare e mbyllim shtetin, ajo letë është. Po ajo së zgjidhja. Nevojitën resurse njerëzore. Ajo i bjallë sigur Nasadini që kam su magore në më hongër. Po, më falni, nështë digresioni, jo i qëllum, po. Jo, unë mendoj që, personalisht mendoj që është numër i fry, por në qoftë se është zgjidhje e qëllume, ka qatë shumë punë që këta nuk do të mjaftojnë. Unë, sa jam këtu në këta 3 muaj, në kabinetin e kryeministit. A janë duke arsyetuar pagën? Po tash këta janë fillimet e tij. Tash janë fillime, që muaj i parë, se cilit person të angazhumi shkon më njohë me problematikën me punë. Unë prej që aty që 3 muaj tash, kom që janë ma herët, po flasë për tash, kom po që ka aqë shumë punë, ka aqë shumë nevoj për njerëz, po për njerëz që janë me të vërtet të angazhuar, që dojnë me arsyetu pagën e vetë, sa nështë edhe i herë që ka që më konë, kishë pas nevoj. Qoftë se është bo kjo thjesht për me azjedh problemin e punësimit dikuj, atëherë, qa me bo? Situata jone është e tillë, struktura qeverisë të këtë mandat e imponon pak, një numër pak më ndrysh shumë parti politike, në koalicion gjithkohë synon me pas përfaqësuesin e vetë ose personin e vetë që diçka pi politikave të avancoj të shty përpara. Po, prapë po them, në qoftë se këta janë të sinqertë, kanë me vullnet për me një këtij vendi, mund të arsyetojnë pagën e vetë. Mund të punojnë qaq mirë, se vetëm njeni me një vendim mirë, me një punë mirë mundet me kursy venit ma shumë se sa krejt pagat e këtyne bashkë me i bo. Sa ko, zoti Shatri, do të testohen zëvendës ministrat? Tash du të mja po efektin. Për punën e tyre. Sa ko i nevojitet në fillim kryeministri Haradinajt? Me paragjiku nuk është e mirë, po ndoshta shihet puna, të shihet puna. Zoti Shatri, jemi pothuajse minutat fundit, por duhet të përmendim edhe disa çështje të tjera, siç është rritja ekonomike në tërësi nga viti në vetë, po ashtu dhe pensionet e parakohshme të policisë. E dim që të pensionet e parakohshme të policisë mund të dëmtojnë, ndoshta sa të pak buxhetin e vendit, sepse pensionet nuk kanë ndonjë pjesë parave që i lihen shtetit. Sa mund të jetë edhe ky një dëmtim i vogël për pensionet e parakohshme? Nuk po them dëmtim, po thëmë ngarkesë. Ngarkesë? Për buxhetin. Jo dëmtim. Janë pare që shkojnë të qytetarët e Kosovës, po është ngarkesë. Shqyqoni, na kemë skemën sociale që është ngarkume me kategori nga më të ndryshmet, që praktikisht, edhe pse i thonë veti që jemi shtet me orientim ka ekonomia tregut, qendër e djathtë, praktikisht me këto politika buxhetore që i kemë, në një fardore jem të rëshit në një shtetë social. Po, nuk jam kundër mbështetjes për kategoritë me nevoj nga buxheti i shtetit. Por një vend me një buxhet kaq të pakt në vëllem, me 2 miliardë kufit e shpenzimeve, nuk guxon shumicën e mjete me shpenzu. Duhet me janu menën për orientim ma gjatë segmenteve të akumulimit, që të investime kapitale në sferat që e nxitin zhvillimin ekonomik. Unë konkretisht mendoj që varfëria në Kosovë nuk mund të zgjidhet të dhonë pensione të format ndryshme. Varfëria edhe problemet ekonomike në Kosovë zgjidhen me zhvillim ekonomik. Kur kemi një ekonomi të zhvillume, rritet punësimi, zvogëlohet
numri njerëzve që trokasin në ndjerë bugjetit. Por si po vepron Kosova, si ka vepruar deri më tani? Kjo strukturë e popullsisë, kjo strukturë sociale, na imponon bukur shumë edhe jashtë dëshire me nxjerrë një draft bugjeti që e fryn atë fondin e transferave sociale. Ju i përmend edhe policinë, që mund të jenë edhe profesione tjera. Mund të jenë edhe profesione tjera, plot ka. Po, na kem minator, pension parakoshëm, kategori tjera, me nevoj, strukturat ndryshme sociale, por përgjithsisht skema sociale është shumë e ngarkuar në Kosovë, krahasim me mundësitë që i ka. Dhe duhet me ditë që një ekonomi që jem na, me 3.000 diçka euro për kokë banori, torna kombëtare, nuk ka mundësi me nda atë shumë sa shumica e njerëzve, familja në Kosovë me përfitu vetëm lyp për bugjetit. Zoti Shatri, pothuaj se në minutat fundit dhe një pyetje të fundit, me gjithë të ngarkesë buxhetore, a ka Kosova komoditet për ngritje të pagave? Këtë që është promovu si ngritje pagave, unë konkretisht nuk e konsideroj ngritje të pagave. Çfarë mund të konsiderohet? Kjo është një lëvizje paralele me rritjen e GDP-s parapame nga institucionet përkatëse, edhe Agjencioni Statistikave dhe Banka Qendrore dhe Fondi Monetare kanë paraqë që në vitin e ardhshëm na do të kemi dikun 4.6% rritje të GDP-s, pra rritje zhvillim. Paralelisht me këtë, është rritë edhe fondi i paga 4%, që është përcjellje e nivelit zhvillimit. Dhe që synohet këtë edhe më shumë rritje të pagave, duke bazuar tek deklaratat e ministrit. Që ministri ka bu mirë se ministri është edhe person politik, po në rrugë thjesht në një analist situatës ekonomike, zbesoj që ka më pas mundësi ma shumë vitin 2018 me ndryshu në paga. Më shumë se 4%. Dhash zoti, norma rritjet edhe e curit ekonomike tjenë as dinamike, që merë shikim më thonë nuk është 4-6, të bo 7%, edhe nështë mund të krijohet në hapësinë e vogël për një lëvizje plus. Po, si mas rrethonave, është e dëshirueshme, është e lakmueshme, është për të lutë që më ndodhë kjo 4-6%. Sepse këtë normë nuk po realizojnë asë një prej vendeve, asë në region, asë në Evropë. Edhe pse, duhet me pas parasysh, kjo normë nuk është shumë e nalt për vendet me nivel zhvillimit si që është Kosova. Se vendet me nivel të zhvillimit, gjithmonë realizojnë kanë hapësin për një normë më të madhe, se ajo vetëm strukturë përqindje, kurse rritja absolute të na është më e vogël me 4%, se në Sloveni me 1%. E kuptoni pse baza më e madhe atje, 1% është më e madhe atje se 4% të na. Kjo është situata. Po mirë që kanë lëviz, kem këtë vakum pa e rreziku stabilitetin makroekonomik edhe në bugjetit. Zoti Shatri, këto ishin minutat e ndara, besoj që për buxhetin dhe shpenzimet e Kosovës mund të flasim shumë gjatë, por ky ishte Fakt Plus për ditën e sotme. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot. Ju lutem, faleminderit për ju e për ftesën. Faleminderit dhe ju shikues të nderuar që na ndoqët, biseduam me Haki Shatri, këshilltar politik i kryeministrit Haradinajt, me thekse veçantë folëm për ekonominë dhe buxhetin e shtetit. Bashkë do të takohemi nesër në të njëjtën kohë, deri atëherë mirëmbëjtje. Zoti Shatri, faleminderit shumë.